Në darkë, e takimit të liderit të opozitës me kryeministrin e vendit, i cili dërmu shumë ka fitu para 4 vjetëve. Dhe si tu i busqeshur, po mduket edhe Abelardi. Pa, i lumë. Pa, i tash Abelardi. Ministri jashëm që vjen në kuti. Me gjithë respektin për Abelardi. Se ty, me duke e para pa koalicionin? Po pse jo, pse po çka po bëhet kjo? Për të ashkurtu jetën qeverisë. Edhe? Për të shkuar edhe me partin demokratike të Shtetit Bashkuar të Amerikës në pushtet. Për të bërë zgjedhje, pastaj pas zgjedhjeve nuk dihet çfarë ndodh. Nuk dihet? Po. Jo dihet sakt. Që nuk dihet. Po çka ne nuk e kemi unë si analist vendosja AK. Për kundër kolegëve të mi, çka dihet? Unë nuk e kam, nuk e kam pas kur pozicionin që vetë vendos që edhe zoti Kuti nuk i fiton zgjedhjet tash, më i fiton edhe me një shumicë ka gjë të madhe. Kështu se kam unë këtë problem. Unë e kam problem me institucionet e shtetit. Çka ka humb momentum Kosova, çka ka fitu? E nuk ka fitu bash kur gjë me qeverinë Kuti veç në humbjen minus është deri në fyt. Mendova që po mbetesh aty te analiza analizat e fotografisë. Jo, po unë analizat do ka vez voice jam këtu hajgaregji. Pse ne hajgaregji po duke me. Jo, jo, po. Faleminderit shumë. Okej, okay, Ramaj, ta analizoj. Po do, kën do ka u ky. Jo, s'është ky. Jo pas bon mirë çika. Jo, s'është ky. Po do të thotë se po pëlqen që aty tavolin s'ka kulaç. Ko kanë pjota të zbrasta. Po sho, s'ka kulaç të mi do. Shumë reagime edhe në rrjetet sociale që be komentojnë këtë fotografi. Kur i kritikoj që zoti Kurti. Po na vendos aty fotografin se Alidi si ndërzon po neve tjetër po. Në historinë politike. Kur i kritikoj që fal final, kur i kritikoj që lider tjetër